para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Ylli Limani është këngëtari që ka rrëmbyer zemrat e shumë femrave me muzikën e tij. Verën që lan pas, Ylli Limani ka qenë mbytur me koncerte anë mban Shqipërisë, por jo vetëm. Gjatë publikimit të disa fotove gjatë verës, kemi vënë re që trupi i tij ka ndryshuar dhe me sa duket, Ylli Limani është futur seriozisht palestrës duke arritur një ndryshim drastik në trupin e tij. Teksa po vazhdon me publikimin e projekteve të reja, një verë plot koncerte dhe performanca, siç e tham, ai ka gjetur kohë edhe për ushtrimet dhe rezultati është fantastik. Një ndër artistët më të pëlqyer të momentit, krahas hiteve, tashetuti do të komplimentohet edhe për pamjen.